Nga 1 shtatori i këtij viti ka ndryshuar ligji për trajtimin e ndërtimeve pa leje, që si rrjedhoi u mundson qytetarëve të legalizojnë objektet e tyre, të cilat ndon se të vjetra janë të palegalizuara. Drejtori i urbanizmit Arber Bytyçi ka treguar për rëndësinë e legalizimit të objekteve pa leje. Afati i ligjit të kaluar sa i përket trajtimit të objekteve pa leje ka skaduar në shtator të vitit 2022 dhe qytetarët më nuk kanë mundur të bëjnë kërkesa për legalizimin dhe objekteve të cilat i kanë ndërtuar pa leje dhe si nevoj e kohës, duke pas që parasysh në Republikën e Kosovës ka shumë objekte të natyrës tillë që janë ndërtuar më herë dhe nuk janë të legalizuara, qeveria e Republikës e Kosovës ka paraport që të plotësohet të ndryshohet ky leg dhe të shtohet afati i ri dhe nga data 1 shtator është rrit afati, është shtuar afati i aplikimit dhe do të zgjat deri me 31 dhjetor të vitit 2025. Gjatë kësaj periudhe kohore, qytetarët duke u bazuar në ligjin e vjetër dhe në plotësim ndryshimin e ligjit të ri që është bërë tash, mund të shfrytëzojnë të drejtën e tyre për të aplikuar dhe të legalizojnë të gjitha objektet që i kanë ndërtuar deri në vitin 2018 pa leje. Është një mundësi e mirë për qytetarët e Republikës së Kosovës, në veçanti për qytetarët e komunës së Ferizajt, pasi që ligji parashëron lehtësime të shumta për qytetarët që tash shfrytëzojnë këtë mundësi dhe të legalizojnë objektet e tyre. Ky ligj pas përfundimit të procedurës së legalizimit parashëron që objektet të trajtohen sikur se të ishin ndërtuar me leje. Dhe i mundson procedura shumë të lehta që ti përfundojnë këto procese dhe ti kenë objektet në me leje pas përfundimit të procesit të legalizimit. Ndonë se nuk djetë sakt sa objekte janë pa leje, mendohet se ka shumë si në Ferizaj ashtu edhe në gjithë Kosovën. Ne nuk kemi ndonjë statistikë të sakt sa i përket, mirë po duke pas parasysh Kosova ka ndollë nga lufta në vitin 99 dhe shumica qytetarë kanë pasë nevojë urgjente zgjidhjen e problemit të banimit. Konsideroj që është një numër i madh i objekteve pa leje në komunën e Ferizajt. Dhe po besoj që ky proces, ky ligj është shumë i mirë dhe i mundson qytetarëve që ato objekte të cilat i kanë ndërtuar pa leje ti legalizojnë, ti përfundojnë dhe ti kenë në pronësi legale të tyre. Afati për aplikim është deri më 31 dhjetor të vitit 2023.